Faleminderit, gëzuar edhe ju. Ta nisim fillimisht me ju, duke qenë se dhënat fillimisht kanë dhënë edhe një lloj rezumeje për shëndetësinë në Shqipëri dhe pastaj me Marsilin për çështjen e farmacive dhe ilaçeve. Si e keni parë këtë studim? Ishte e pritshme që shqiptarët të përballonin 60%, duke qenë se flasim edhe për shëndetësi falas? A e përballojnë dot, po patjetër që është një shifër shumë e lartë që ne paguajmë. Jo, por nuk ishte e papritshme, sepse ka qenë gjithë të 10 vitet. Pra në qovë se ju e shifni, të dhënat e 2015-ës, 57.3% kemi qënë. Pa. Ndërkohë që tani kemi shkuar 59.7, pra jemi shkuar akoma dhe më lartë, po kujdes. Eci me inflacionin, thoni jo. Është që, jo, nuk eci me inflacionin fare, është që kjo shtetësia falas thjesht nuk ekziston. Pra është në ëndrat e dikujt, por nuk ne paguajmë 6 lek ndër 10 nga xhepi direkt, kur na nevojitet shpenzim shtetësor, dhe nga krau tjetër edhe ato 4 lek të tjera, nuk është se mbi në pemë, edhe ato nga buxheti i shtetit, nga taksat tona paguhen. Kështu që duhet jemi të qartë për këtë diskutim. Pra ju thoni që ne nuk kemi shëndetësi falas, po kemi shëndetësi të pataksuar. Nuk ekziston. Nuk ekziston shëndetësia falas, është një gënjeshtër e madhe, thjesht nuk ekziston, nuk ka si të ndodhë, shëndetësia nuk është falas, nuk mbin nga toka, nuk të vjen nga ajri, është diçka për cila ne paguajmë. Çdo lloj shteti ka shërbime dhe mallra të cilat duhet i paguajë. Po kujdes, kush është niveli? Mirë, kur flasim shëndetësi falas, doktor, flasim në konceptin që ti paguan taksën, paguan çdo muaj detyrimin tënd dhe sigurisht kjo të vjen edhe me shërbimin. Pra, konsultën falas edhe shërbimin falas. Nuk ekziston askund. Tani, qoftë neve duam të shpjegojmë pikë dhe të shohim se ku kemi shkuar. Ne kemi shkuar që 60% i paguajmë nga xhepi. Ku kemi shkuar? Sepse thjesht nuk ekziston si koncept.